është ëndra amerikane e ndëgjallë? Për shumë amerikan, duket se jo. Me një papunësi gati 5% në total, ndërsa 20% e forcës punëtore është përfshirë në punë me kohë pjesëshme, me 1.2 trilion dollar borx që kanë studentët dhe një rritje të akteve të dhunës veçanërisht në 6 muajt e fundit, amerikanët nuk janë as pak të lumtur me politikën aktuale. Sipas sondazheve, gati 2/3 e tyre beson se sistemi aktual politik dhe ekonomik favorizon më shumë të pasurit dhe se qeveria nuk punon favor të tyre. Në gjithë këtë panoramë, për disa as pak premtuese, shpëtimtari duket se ka një emër dhe quhet Donald Trump. Shumë analistë argumentojnë se fenomeni Trump është pikërisht produkt i kësaj pakënaqësie në rritje. Madje ka nga ata që shkojnë përtej. Jeff Hunt, drejtori i Centennial Institute në Universitetin e Krishterë të Colorados, që mbështet politikën konservatore të republikanëve, thotë se njerëzit e konsiderojnë Trump një kampion që do të sjellë atyre ndryshimin e shumë pritur. Donald Trump appeals to an element within the Donald Trump tërheq një grup në SBA që është shumë i uritur për një leadership ndryshe. Nëse shihni debatin e parë presidencial, ai u përpoq fort që ta etiketojë Hillary Clinton si pjesë e problemit për 30 vitet e fundit. Ai ja ka arritur që të tregojë veten si një njeri jashtë sistemit, që do të arrit të sjell rezultate që klasa aktuale politike nuk i ka arritur dot. Nda njerëzit e shohin si një kampion i shtresës së mesme, klasës punëtore, i atyre njerëzve ëndër amerikanëve të cilëve nuk ka mundur të përmbushet. Ndaj ai ka tërhequr kaq shumë mbështetje. Ndaj ai fiton zgjedhjet brenda Partisë Republikane dhe po ecën shumë mirë në sondazhe, pasi konsiderohet si një alternativë e situatës dhe mënyrës se si janë gjërat tani për të gjithë ata amerikanë që nuk u ka ecur. Ata janë të uritur për ndryshim, në të njëjtën mënyrë si mesazhi që përcolli Barack Obama në fushatën e tij shpresë dhe ndryshim, ashtu si Obama që apeloi me nocionin e ndryshimit, edhe Trump po bën të njëjtën gjë. Ai po e bën me një nivel pak më ndryshe, por ka të njëjtët elementë dhe ndjesi, ndaj edhe ka qenë i suksesshëm. Në fakt Barack Obama fitoi garën dy herë për në shtëpinë e bardhë, falë mbështetjes së jashtëzakonshme të afroamerikanëve dhe të grupit Millennials, brezi mbi vjeçarit, mes të cilëve ende sot në fund të mandatit të tij të tretë, ai gëzon një popularitet të madh, pavarësisht problemeve ekonomike me cilat të rinjt janë përballur gjatë presidencës së tij. Donald Trump nuk e ka këtë mbështetje nga ky grup, por as Hillary Clinton. Të rinjt nuk e pëlqejnë maniatin amerikan për shkak të qëndrimeve të tij raciste dhe seksiste, por nuk e duan as senatoren demokrate, sepse ajo për ta është pjesë e politikës së vjetër. Ndaj shumica e tyre ose janë të pavendosur ose do të votojnë për kandidat të partive të treta. Vërtet që nuk e di, sepse dua të bëj më shumë investigime për të dy kandidatët dhe politikat e tyre, e mbase pastaj të marr një vendim. Edhe gjatë debatit mora disa shënime për të thelluar mbi ato që nuk kuptoja, në mënyrë që të kem mundësi të rishikoj edhe një herë qëndrimet e tyre. Pavarësisht se shpesh me një gjuhë të ashpër dhe ndonjëherë edhe vulgare, Trump ka arritur t'i bëjë rezonans zemërimit të shumë amerikanëve duke fituar mbështetjen e tyre, siç është edhe çështja e migracionit. Edhe pse jashtë vendit deklaratat e tij janë konsideruar absurde dhe qesharake, sidomos kur flitet për mure dhe dëbimin e muslimanëve, shumë amerikanë në fakt janë kundër emigracionit jashtëligjshëm, sepse ai redukton orët e tyre të punës dhe ka ulur pagat. Keq apo mirë, shumë amerikanë janë të shqetësuar për konkurrencën që u bën emigrantët në tregun e punës dhe duan që të ruajnë punën e tyre si dhe të mos kenë shkurtime pagash. Ndaj dhe përkrajnë maniatin republikan. Senatori i Kontesës Douglasit, verior dhe perëndimor në Colorado, Chris Hulbert, shprehet i mahnitur madje me mbështetjen që Donald Trump ka arritur të marrë. To connect with voters and bring support to his campaign. Donald Trump ka qenë i aftë të lidhet me elektoratin dhe të marrë mbështetjen në një mënyrë që unë s'e kam parë kurrë në tjetër fushatë. Ai vjen nga një karrierë e spikatur dhe përmes televizionit dhe reality show-ve, shumë njerëz e kanë njohur Trump dhe admirojnë, por mendoj që merita më e madhe i takon vetëm atij që ka arritur të marrë kaq shumë mbështetje duke folur për çështjet që ai beson se e lidhin dhe më shumë me votuesit dhe ka bërë këtë ndryshe, jo me mjetet tradicionale të partisë. Gjatë gjithë garës për në shtëpinë e bardhë, sondazhet kanë qenë kryesisht në favor të ish zonjës së parë të vendit, Hillary Clinton, megjithse me një diferencë shumë të vogël. Por Kenneth Bickers, profesor në Universitetin Colorado Boulder, që jep shkencat politike prej më shumë se 20 vjetësh dhe njohës i mirë i politikës amerikane, mendon se shumë qytetarë nuk e durojnë dot Donald Trump, por do të votojnë për të.
Mendoj se ka shumë njerëz që thonë se nuk do të votojnë për Trump, apo se janë të pavendosur, por në fund do të mbështesin atë. Disa për tyre janë republikan tradicional, të cilët nuk e pëlqejnë vërtet Donald Trump, por nuk mund të imaginojnë të kenë Clinton dhe demokratët në shtëpinë e bardhë për 4 apo 8 vjet të tjera pas administratës Obama. Kjo njet ndryshe si fenomeni konservatorët e turpshëm, si që ndodhi me Britaninë e Madhe, kur votuesit nuk tregonin të vërtetën për qëndrimin e tyre pro daljes së vendit nga BE, çka tregonte një panoramë krejt tjetër në sondazhe. E kemi parë këtë fenomen edhe më përpara në politikën amerikane dhe në sondazhe. Në rezonancë me profesor Bickers është edhe Morris Sparkman, presidenti republikanëve në Universitetin e Colorados, i cili pranon se nuk bie as pak dakord me politikat që premton kandidati republikan, por do ta votojë atë. Unë nuk e mbështes Donald Trump për sa i përket qëndrimit të tij në disa çështje, si emigracioni ilegal, kriza e refugjatëve sirian dhe qasja e tij në arsimit të lartë. Arsyeja pse nuk e mbështes është sepse këto janë çështje të nxehta për të cilat amerikanët janë të shqetësuar, dhe nëse duam të jemi sërish Amerika e mrekullueshme, siç ai premton, duhet të përballemi me këto çështje dhe të garantojmë që do të arrijmë zgjidhje funksionale për këto probleme. Profesor Bickers shpjegon se sondazhet tregojnë gjithashtu edhe një tjetër element, jo fort të dukshëm, por interesant e që duhet lexuar përtej shifrave. Në garën mes të dyve Clinton është gjithmonë avantazh, por kur në lojë hyn edhe kandidatet e partive të treta, veçanërisht Gary Johnson i libertarianëve, që gëzon dhe mbështetjen më të madhe, gjërat janë ndryshe. Sipas tij pjesa më e madhe atyre që mbështesin Johnson janë të rinj dhe kryesisht demokrat, çka i heq një numër të konsiderueshëm votash ish sekretares amerikane të shtetit, dhe që mund të jetë faktori përcaktues i humbjes së saj. Edhe vetë demokratët i druhen në fakt këtij fenomeni. Në Universitetin e Virginias, drejtuesit e klubit të demokratëve kujtojnë garën e vitit 2000, kur Al Gore humbi për vetëm 537 vota dhe për këtë u fajsua Ralph Nader, kandidati partive të treta. Frika është se mbështetja ndaj një prej kandidatëve të partive të treta do t'i marrë votat ose Hillary ose Donald Trump, siç ndodhi në vitin 2000 me Al Gore. Shumë të njohurve u them që nëse e besojnë vërtet, le të votojnë kandidatët e partive të treta, që të tregojnë se ky sistem duhet ndryshuar. Por kur flasim për shtete si Ohio, Pennsylvania apo Florida, flasim edhe për qindra apo dhe dhjetra vota që do të përcaktojnë se kush do të jetë president i arshëm. Pikërisht atëherë shqetësohem nga kandidatët e partive të treta, sepse paknajësia ndaj dy kandidatëve mund të shkatërrojë shanset e të paturit një lider të vërtet në shtëpinë e bardhë. Donald Trump është kritikuar shpesh për mungesë eksperiencë në politikë, çka për shumë konsiderohet një dizavantazh në këtë garë kundër Hillary Clinton, e cila ka një karrierë të gjatë në politikën amerikane, duke qenë senatore për 8 vjet dhe sekretare amerikane shtetit nga 2009 deri në 2013. Por Jeff Hunt mendon se mungesa e eksperiencës dhe të qenit jashtë sistemit është në fakt më shumë një avantazh për Trump, sesa një dizavantazh. Ai ja ka dalë të fajsoj Clinton dhe administratën aktuale të Barack Obamas për fuqizimin e ISIS, për situatën ekonomike dhe politikën e jashtme të gabuar, karshi Rusisë e Kinës, duke ofruar modelin e njeriu të suksesshëm përball 30 viteve të së njëjtës politik. Po padyshim, ky do të jetë avantazhi më i madh i tij, si dhe nëse vazhdon të tregojë se Clinton ka qenë në leadershipin politik për 30 vjet dhe nuk ja ka dalë mban. Është pikërisht ky element që ai theksoi dhe gjatë debatit. Pse pikërisht tani u kujtove për të bërë këto ndryshime? Ka shumë frustrim dhe ka një ndjesi të përgjithshme se gjërat nuk po shkojnë ashtu siç duhet për shumë amerikan. Ka një ndjesi që ajo që po bëhet tani nuk po funksionon, ndaj duam diçka që të jetë ndryshe dhe më e ashpër. Kjo nxiti dhe zgjedhjen e Donald Trump. Ishte shumë e ngjashme dhe me zgjedhjen e Obamas në 2008-ën, ndërsa vendi dilte nga kriza, ku njerëzit donin ndryshim, çka ishte edhe motoja e Obamas, ndryshimi. Për Hunt, njerëzit janë shumë të frustruar me ato që Amerika është sot, dhe Trump ka arritur të thithë mbështetjen atij grupi që konsiderohet si njeriu i harruar nga politika aktuale, veçanërisht me premtimet e tij për të rimëkëmbur situatën ekonomike dhe për të sjellë ndryshimin, atë që presin më shumë amerikanët të ndodhë. Mendoj se kushdo që do fitoj, do të sillë një lloj ndryshimi sepse s'ka rrugë tjetër. Padyshim që unë shoh të mirat dhe të këqijat tek të dy kandidatët, por në fund vota ka të bëjë me bindjet e tua personale për disa çështje të caktuara. Unë vetë do të votoj për Donald Trump, sepse mendoj se për sa i përket ekonomisë, ai ka një plan më të mirë se sa Hillary Clinton. E kam fjalën për mbështetjen ndaj industrisë dhe uljen e taksave, çka besoj se do të krijojë më shumë të ardhurë për bizneset dhe në përgjithësi
Unë bie dakord më shumë me moralin e Partisë Republikane dhe qëndrimit e saj për shumë çështje sociale. Veç agresivitetit që kemi parë në fjalime e debate, shumë analist argumentojnë se administrata Trump, gjithmonë nëse ai arrin të hyjë triumfues në shtëpinë e Bardhë, do të ketë njerëz më agresiv dhe një ndryshim të madh nga politika e jashtme e Obamës, të drejtosh nga pas. Pra do të ketë njerëz që do të nxisin një agent më agresive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës jashtë vendit në përpjekje për të sfiduar Rusin dhe Vladimir Putin apo superfuqinë ekonomike të Kinës. Natyrisht disa vende do ta pëlqejnë këtë, ndërsa të tjerë jo. Ja.